Një javë pati takime intenzive jashtë vendit. Donika Gërvala për gjithë këtë udhëtim erdhi të raportoj para gazetarëve me anë të një konference. Fillimisht ajo tregoi për aplikimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, gjasat e pranimit, edhe pse nuk dha afate se kur mund të përfundoj gjithë procedura. Nuk kemi hasur deri tani në asnjë rezistencë të besueshme që na bën të kuptojmë që procesi mund të jetë i rrezikuar. Natyrisht që ne do të respektojmë të gjitha procedurat, dhe do të jemi shumë të sinqertë dhe shumë të përkushtuar dhe serioz gjatë gjithë këtij procesi. Ajo tha se nuk ka informata as për mos përkrajen e Francës në çështjen e antarësimit në Këshillin e Evropës. Nëse Franca në ndërkohë mund të ketë ndonjë dilemë, ne jemi shumë të gatshëm që të bisedojmë me të, por ne nuk kemi asnjë informacion zyrtar që Franca ka dilema rreth antarësimit në Këshillin e Evropës. Kryediplomatja kosovare demantoi edhe deklaratat e homologut serb Nikolas Selaković, i cili foli për katër shënjoje të pavarësisë së Kosovës. Kemi pasur informacione nga shtete të ndryshme në kontinente të tjera që Serbia në asnjë moment nuk ka pushuar së punuari për çnjohje të Kosovës nga shtete të ndryshme, madje në shtete të ndryshme të kontinentit afrikan ka pasur oferta të kombinuara të armëve ruse, të kombinuara me vaksina ruse dhe për çudi sheqer. E në fund për ambasadorin Berishaj u shpreh se nuk ishte gjetur ndonjë arsye për ta shkarkuar apo për të marrë masa ndaj tij. Faleminderit.